qyteti Lezhës është në një transformim të pandalshëm. Investimet e bashkisë kanë prekur gjithë rrjetin infrastrukturor të lagjeve me rrugë, trotuare, ndryqim kanalizime lulishte dhe përforcim e rikualifikim të fasadave të pallateve të banimit të jetë të konsumuara nga vitet dhe me një pamje stonuese për qytetin. Implementimi i këtij projekti me vlerë 60 milion lek mundësuar nga Bashkia Lezhë dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit nisi të zbatohet fillimisht në lagjen Bregujdrinit në gjithë pallatet që ndodhen në afërsi të shititorës. Pallatet me çati të reja në këtë lagje tani kanë marrë një pamje krejt tjetër, që kontraston dukshëm me gjendjen në të cilën ishin katandisur. Për ta bërë më të prekshëm ndryshimin, shikoni se si ishin më parë këto pallate, ku pamja jashtë me tyre asesi nuk plotësonte as dhe një standard të paraqitjes dinjitoze të një qyteti turistik siç është Lezhë. Shikoni sot se si u transformua pamja jashtë me këtyre pallateve të banimit që nuk ka ndryshim me apartamentet e qyteteve europiane. Rehabilitimi tërësor i gjithë fasadave dhe çative, ku koloriti i ngjyrave të pasura u ka dhënë atyre bukuri, duke jashtuar dhe hijeshin kësaj lagjeje. Ndërkohë, ky projekt i ka bërë pallatet më komode e të jetueshme për banorët, të ngrohta në dimër e të freskëta në verë, duke rritur kështu dhe vlerën e çdo apartamenti të banimit. Projekti për rehabilitimin e fasadave të pallateve të banimit po vijon të zbatohet në rrugët dhe lagjet e tjera të qyteteve Lezhë e Shëngjin, ku parashikohet ndërhyrja në më shumë se 100 pallate. Me që jemi tek ndryshimi i lagjes Bregujdrinit, shikoni si është transformuar sot dhe lulishtja kryesore kësaj lagjeje, ku ke dëshirë ta shikosh dhe të kalosh një kohë pushimi aty. Ja si ishte më parë, me ca bordhurat shkatruara, e mjedisët të shregullta, me gur e hedhurinat e tjera që vetëm lulishte e vend pushimi për qytetarët nuk mund të ishte. Një amoli e vërtet, që më shumë shërbente si parking kaotik makinash, se sa një mjedis çlodhës. Sot, si që shikoni nga pamjet, gjithçka është transformuar në një lulishte e mjedis çlodhës publik të standardeve me të avancuara. Çdo ndryshim që po ndodh në këtë qytet dhe njësitë e tjera administrative ka si promotor për kushtimin dhe angazhimin e kreut të bashkisë Pirindreu, i cili po bën realitet çdo premtim të dhënë bashkëqytetarëve të tij. Në këtë mënyrë, realizimi i këtyre projekteve me ndikim të drejtë për drejtë në përmirësimin e cilësisë së jetës po te kalon gjithë pritshmëritë e qytetarëve. Tani u bën pallatet edhe njerëzit janë të ngrohtë për dimër e të freskët për verë. Tani sot këto kanë kondicioner, kanë gjithçka, i kanë pallate mrenë. Ja që vlera e një hyrje në këto zona, dy fishin me të parën. Aje që së shba kun, Shqip njërë banë Lezhë. Pallate që kanë fillu me bëta të sëvëtime janë shkëllqyshëm. Vëllon se ka një pamje tjetër Lezhë, në hymjet Lezhës, qoftë nga shnjini, qoftë nga rrugë tjera që vinë, janë krejtë bëvorë. Kryetari i bashkisë, pra ai është organizatori që e bën organizimin këto. Atërë më pa punoj tjetë, aje ka po organizimin, ka po investimin dhe shqipe se se po, e tërgo puna vetë. E tërgo puna vetë, ja, ma mire s'ka, shumë bukur. Shumë bukur. Lagja Bregujdrinit që a bo shumë e bukur, edhe këshu si e ka njës t'i bojnë gjitha palatet, savatimet e gjanat, janë shumë bukur, i ka dhenë prioritet Lezhës 100%. Pjerinin kam shumë, ba shumë punëtor, a shumë gjanat. Ati i lumë shinkrat, kena respekt, ashtë djallë punëtor. A gjallë që i shef vetë në teren. Bukurin kësaj lagje ja kanë shtuar dhe dy urat me strukturë metalike të ngritura për këmsoret mbi lumindrin. Kështu, qytetarët, vizitorët e turistët e huaj do kenë aksesin për të lidhur me Lezhën historike, memorialin e gjergjë Kastriotit Skënderbeu dhe shetitorët që përshkojnë dy brigjet e këti lumi. Mrekullia Lezhës është një kidrini. Ashtë vetëm një nga mrekullit, dy urat. Edhe bulevardet janë bërë. Kurse urat ka ndalë në mënyrë të shkëllqyshme, shumë mirë, edhe ka lezet se del nga ura në urë tjetër, dhe me prej rrugën, ashtu, ka i të bukur. Kështu që jena e në tepër super të noqën për këta punë që i banë. Këto ura që janë banë këto në Lumindrin, janë ura moderne për qytetin tonë, të Lezhës. Fantastike janë. Mu për vetë më kanë bëllëshyë i jashtë zogënishtë. Bëjmë shëtitje, ne si moshatret, kalejmë këto, shkojmë anej, dalim borë tjetër, vim këtej, tak, për sëpari. Për dy uret shumë ka bosh, shumë i ka vanë prioritet, Bregujdrinit dhe Lezhës. Ka pas nevoj që me kalu turisti nga atje, me dalë direk në vendvarrimi s'kënë e bërë edhe me shku. Tepër bukur.
Në këtë projekt të shumëpritur me vlerë 37.8 milion lek që realizoi bashkia përmes fondit shqiptar të zhvillimit, është parashikuar edhe rikualifikimi i kangjellave mbrojtëse që lidhet drejt për drejt me përmirësimin e infrastrukturës dhe sigurisë në shititoret e lumit Drin. Në këtë qasje të re, pushuesit e vizitorëve të huaj në sezonin e verës tek lumi Drin i Lezhës do gjejnë një pikë atraksioni turistik ndryshe, ku mund të shëtisin biurat e reja metalike për këmbësorët, shëtitorët e dy brigjeve të lumit, por edhe të ushtrojnë sportin e bukur e tërheqës të lumdrimit me kajak. Kësisoj, Lezhë, me gjithë vështërsitë e krijuara nga tërmeti dhe pandemia, është vend në rrugën e një transformimi të pandalshëm.